qysh para dikur 3-4 vjetëve ose 15 vjetëve në shtë. Prej 2010. 2010 e ka ndërtu dronin e por ti një dron i marun veta, që ka qenë për atë kohë një farë evolucioni i madhë sot gjysa tavelines, për së di shudhim shumë dhugële. Në atë kohë e vetë mja mundësi për me mridit e droni ka qenë qashtë me ndërtu vetë. U duf mi marë gjitha pjesë të thejmë këto mekaniket, mi bo bashkë edhe mi bo ndë lidhjen me software. Edhe ajo ka qenë e vetë mja mënyrë, për për mes asaj mënyrë e të e ndërtu që edhe e ke mësu shumë sa nëse qysh funksionën edhe mundësi që i jep droni gjatë suturimit dhe gjatë operimit ndryshme. Edhe me kalimin e kohës i kum prodhu një 2-3 drona, deri sa kum arrit me avancu me ndërtu një për nevoja mija të asaj kohë që ishte me realizu vetë ndryshme prej Kosovës. Që u desh me vënu një kamerë të mojë? Po, një atëherë u duf me tentu sa ma e lejtë me qenë kamera. Po, vish kamerë, jo si së që shëshuhem? Jo, ashtë. U atëherë ka qenë një kamerë që te duf me montu, nuk ka pas shumë stabilizim, po shumë shpejt do të të kërkej e saj ka bu që e ka imponu që shumë shpejt mu zhvillu, mu avancu që mu përshtatë dhe industria ka fillu me theme me prodhu, me mbas nevojave ndryshme. A ki paramenu në herë, ose a keni paramenu që mrena këtyre prej 2010-ës dhe rësët me po këtë ndryshim të kaqë të madhë? Pa e me thonë drejtën po, për shak që e kumë po mundësin e ti, që ajë shumë, nëse ki nevoja ndryshme, ajë shumë letë më në të më adaptu, mbas nevojave tu. A dhe kështu, të me thonë, mundësia ati e ka bu me kuptu që ajë shumë shpejt, ka mu involvu në shumë sferat jetës, edhe sot dhe me thonë përveç luftës se tashe dhe vedeve, a i përdoret edhe për bujtësi, dhe me thonë mjel, fara, drojve, së bënë së përkatje të penve, ujitje, dhe me thonë me hektar, shumë hektar, dhe me thonë tashe vishme një drën, një njeri e kryin këtë gjitha që ato procese.